Vllai nga babai i presidentit afgan Hamid Karzai është vrarë në një atentat në Kandahar. Ahmad Vali Karzai, drejtues i Këshillit Bashkiak të Kandaharit dhe një figurë qendrore politike në vend, është qelluar për vdekje, ka konfirmuar zëdhënësi presidentit. Në raportimet e mëparshme theksohej se ai ishte qelluar në shtëpinë e tij nga njëri prej bodyguardëve, por më pas u saktësua se Ahmad Karzai u qellua në një pritë ndërsa po hynte në ndërtesën e Këshillit Bashkiak. Talebanët morën përsipër përgjegjësinë e sulmit. Si një politikan i shumë kritikuar në vend, Ahmad Karzai vlerësohej si bos i korrupsionit, i përfshirë madje edhe në trafikun e drogës dhe me një grup të posaçëm të armatosur në dispozicion të tij. Por presidenti Karzai e kishte mbrojtur në mënyrë të vazhdueshme, duke hedhur poshtë akuzat se i vllai ishte i përfshirë në aktivitete kriminale. Ndërsa ishte në një konferencë shtypi me presidentin francez Sarkozy, Karzai e priti me trishtim të thellë lajmin për vrasjen e të vllait. Sot është një ditë e trishueshme jo vetëm për mua, por për gjithë Afganistanin. Vllai im u vra në një pritë. Autorët do të gjenden dhe do të vijnë shumë shpejt para drejtësisë, deklaroi Karzai. 50 vjeçari kishte mbijetuar në disa raste atentateve të talebanëve.